Miqtë publial, ju përshëndes, jemi në horoskopin ditor të datës 24/4/2024. Kjo datë me shumë vlerë dhe për numerologji, por si do ta përcjellim këtë për parashikimin e yjeve astrologjike për 12 qinjet astrale, dhe këtë ditë kaq e rëndësishme dhe për rëndësinë e saj për jetën tonë për të 12 qinjat. Abononi në kanalin tonë YouTube për të ndjekur të materiale të tjera. Nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Nëse keni një ide të guximshme, por doni ta testoni para se të futeni në aksion, të flisni me disa ekspertë të fushës do të ishte tepër e dobishme. Ata do t'ju paralajmëronin për dështime potenciale pasi të keni mbyllur për këtë fazë, shanset tuaja për sukses do të jenë të larta. Demi, ju jeni shumë të shqetësuar sepse nuk doni të mbushni pritshmëritë të tjerëve, shumë e rëndësishme të keni më shumë besim në vetvete. Binjakët, do të realizoni objektivat tuaja duke marrë disa trajnime shtesë, studimi me një profesionist do të jetë diçka shumë e kushtëzuar për ju. Gaforja, nuk keni frikë nga konkurenca në punë, edhe pse nuk keni aq të forca rivalët tuaj, ju keni inteligjencën emocionale. Të dini se si të nxirrni anën e mirë të kolegët dhe klientët, do ju ndihmoj për yllin tuaj që e keni në ballë. Luani, të punoni me dikë që promovon vlerat tuaja do të jetë kënaqësi, jeni të lodhur duke u marrë me njerëz që nuk kanë kurfar shkurpush. Kjo do të thotë se ju jeni nisur me një supermarrje biznesi që i ka rënjet me dëshirë sinqert. Virgjëresha, të tjerët janë të impresionuar nga profesionalizmi juaj, ata kanë besim që ju mund t'i lini resurset të lira dhe të sigurta në duart tuaja nga të tjerët. Në fakt, ju do të përfshini në sfidën e mbrojtjes interesave të tyre dhe para se të bëni investim apo blerje, duhet ta mendoni dy herë. Peshorja, bashkimi i forcave me dikë të përgjegjshëm serioz dhe të moshur do të paguhet. Ju keni tendencë të anashkaloni detajet e vogla. Partneri juaj do t'ju detyrojë që të keni një qëndrim të zellshëm ndaj detyrave tuaja. Akrepi, nëse doni të arrini një siguri financiare, atëherë duhet të veçoheni nga konkurrentët tuaj. Të jeni të mirë në fushën tuaj kërkon çdo përpjekje të mundshme që duhet ta bëni. Ndoshta do të jetë nevojshme të punoni me një profesionist për të ndihmuar më shumë. Shigjetari, mos e fshini dritën tuaj. Ju keni shumë talent dhe nuk po shijoni pjesën për të shfaqur tek të tjerët. Nëse mësoni të shfaqni aftësitë tuaja, do të jeni në prang të rangut në nivelet e tjera të rivalit. Britsjapi, familja juaj do të jetë drejtë dhe krenare për ju. Ata mund të shprehin afeksionin e tyre hapur, por janë të impresionuar nga etika juaj e punës dhe fuqia e qëndrimeve tuaja. Kur njerëzit e papjekur praktikojnë detyrat e tyre, do të jetë çuditshme. Ujori, keni takime me dikë që ka një hobi interesant. Biseda me një mik i cili është i përgatitur në këtë fushë do t'ju informojë për shumë gjëra. Megjithëse nuk jeni në gjendje të kuptoni çdo detaj, do të kuptoni koncepte thelbësore. Përdorini mirë këtë bisedë për të përbërë shtypje më mirë shefit ose kolegut. E 12-ta zodiakale që janë peshqit, edhe pse nuk jeni shumë materialist, kujdesoni për më mirë për gjërat që çmoni. Çdo gjë do ta bëjë shpirtin tuaj të ndihet i lirë dhe i plotësuar, kështu që çdo detaj do t'rregoj se sa ju e vlerësoni veten.